Jemi koleg në TikTok dhe Instagram, Berisha zbulon si e thëret Armina. Pak muaj më parë në familjen Berisha pati dasëm. Djali i kryeministrit Sali Berisha Shkëlzeni, kur urzoi historinë e dashurisë me Armina Mevlanin. Edhe teksa ka qenë i ftuar një emision humori, Sali Berisha ka treguar edhe se si e thëret nusja djalit. Armina si u thëret, baba, doktor. Sali Berisha ka treguar, doktor. Ndërkohë jemi koleg në TikTok dhe Instagram. I pyetur nuk të vjeni natë që keni 30 vjet në politik dhe keni çerekun e ndjekësve në Instagram që ka Armina, të kesh më pak followers se nusja, ky është turpi madh i Zotit. E një Sali Berishën ajo, i ke thënë asaj jam Sali Berisha unë o budallënj, ndërsa Sali Berisha përgjigjet për qëndrimim ka qenë në Facebook sepse e kam pasur edhe si një ditar politik.